bab. Po, ja, qa keni? Ah, Fake-era jeni, qa keni? Tani, tani. Fake-era jeni. Tani e mbyte. Ja, për falsitet na e kaloni për Zotin. Tani e mbyte. Do të mjullon dorën. Po e po. E myte mo, e myte mo, e myte mo, E pse po na keni, e pse po na keni loti po mos jem falsa na? E mo, e Pa po hymë, burr, apo hymë çifte çifte, apo hymë, po jo. Pse do të ju intereson? Po doni çifte çifte me Doni e doni falsitetin. Jo, do na ja qit kryt. Do na ja qit kryt falsitetin. Po keni qenë me ju me kohë Juve ju ka bërë bashkë Rozana, po ju s'jeni as mirënjohës. Po. Egli do t'i thot faleminderit Rozanës që bëri këtë zgjedhje. Aman me Lori se ngelën duke përmend Eglin, ngelën duke u marrë me Eglin, ju shkoi një Big Brother i tërë të u marrë me Eglin. Aman me zemra po, ime, çfarë do kishit bërë? Po vetëm Egli, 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 çfarë keni më shpirt s'po flas fare për ty. Nuk po flas në asnjë moment. Ti do që marrë dhe me na. Do të kapesh me zor me mua, e kuptoj, nuk e kam atë interes, natën e mirë. Po flas dhe edhe një javë, edhe një javë, edhe një javë, edhe një javë, Të kishim lënë aq nam sa ke lënë ti, do Tani më të mirë, s'ka problem. E di ku e ke qëllimin, nuk ta jap, natën e mirë. Natën e mirë, vonë. O, Loredon vonë për pasha Allah. Po, je shumë, je shumë inteligente, do e marr në konsideratë. Autobusi u mush Loredon, u mush autobusi. Vonë është. Oratorinke, do e marr në konsideratë Loredana. Ke oratori për të tjerat po, nuk je, sepse kur nuk lidh dot fjalë me gjestet apo me veprimet, po. je Nuk ke. Ke shumë drejtë. Je një vajzë pa lidhje. Je një vajzë pa lidhje. Nuk kam asnjë interes bëj debat me ty në Për syrin tem, je një Mu të mungu vëmendja e Jozit.